kam thënë që do duhet ulemi gjitha palët me njëri tjetrin për të folur hapur, për edhe këto të vërteta që ne flasim bashk, edhe shumë të tjera që mund të kenë të gjitha palët me njëri tjetrin, sepse shpesh herë mund të krijojnë dhe keq kuptime. Kjo zgjidhet vetëm duke ulur, duke folur me njëri tjetrin. Por duke pranuar edhe gabimin unë më i pari, po të mund vetë. Shtunën që ka biseduar me disa prej jush. Ju jeni njëri prej tyre? Keni takuar zonjën Tabaku? Pyesni Jorita. Pyesni Joritën. Kam takuar. Ju e keni takuar zonjën Tabaku dhe këtë do të jetëm se jemi njerëz normal. Nuk ka as. E keni takuar këtë kohë? Po kam takuar, më kam pirë kafe, shkret normale, nuk ka asnjë lloj. Jo, krejt normale s'është, sepse ju keni jeni përleshur me njëri tjetrin, krejt normale. Nuk jam përleshur unë ndonjëherë me Joritën, as me jo me Joritën. As me askënd tjetër. Me atë që përfaqësonte Jorita këtu në PD dhe ju unë personalisht nuk jam përleshur me askënd, përveç se jam përleshur dhe jam përballur me PS-n. Po për ju, po flas për përfaqësoni dhe PD ndërkohë këtu. Unë jam Belindi, unë flas për Belindin. Jeni antari kryesisë Partisë Demokratike si ish deputet dhe flas si Belind Këlliçi. Nëse ju doni që unë të komentoj veprimet të personave të tjerë, thrisni të tjerët. Unë vetë nuk jam përleshur, jo, vendime politike të marra nga forca që ju përfaqësoni. Nuk kam atakuar askënd deri më sot. Nuk kam atakuar askënd për kundrazi. Okej, keni biseduar me zonjën Tabakun? Kam shërbyer për të zbukur tonet edhe çfarë keni biseduar me të? Po çështje personale, private, diskutim tash nuk besoj se kanë një interes të madh. S'ka lidhje me Partinë Demokratike, domethënë. Po ka lidhje për situatën, për fushatën, për rezultatin që jemi të gjithë mërzitur, është krejt normale. Po, të gjithë zgjënjur nga kjo që ka ndodhur. Dhe preferoj të mbetet çështje e diskutimit asaj. Ka negociat, domethënë apo jo? Zero më çan negociata, jam ulur për të pirë një kafe për të folur për situatën si ka shkuar, krejt normale. Ka patur edhe një fatkeqësi familjare. Zonja Tabaku dhe kaq normale, është kaq e thjeshtë. Nuk ka, domethënë, nuk e di pse duhet për bëj lajm. Lajm do të ishte në momentin që ne kemi një. Jo, lajm do të ishte nëse po negocionit, po pra, lajmi vërtet. Po, përpjekje serioze apo një negociat serioze apo zyrtar. Po pse nuk negocionon? Po nuk kam asnjë mandat unë për të negociuar. E keni ngritur këtë çështje në forumet tuaja? Nuk kam asnjë mandat për të qenë unë negociator për këtë çështje. Po, a e keni ngritur ju nga kryesia apo Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike? Ju bëhet një mbledhje kryesie pak më ditë përpara. Po. A e keni ngritur këtë çështje që duhet të negociuar me palën tjetër? Nuk është trajtuar si çështje negociimi, por është ngritur shqetësimi që do duhet gjejmë një rrugë përbashkët, do duhet gjejmë një zgjidhje, do duhet gjejmë një gjuhë përbashkët. Për sa kohë bijem dakord që kundërshtar kemi edhe ram. Po sot deri sa çfarë thot për këtë çështje? Sigurisht është koshende ai që do duhet të bashkohet çdo faktor opozitar, edhe demokratit dhe opozitari më i largët në skajin më të largët të Shqipërisë, do duhet të jetë pjesë e një fronti të bërbashkët. Po si krijohet ky fronti kur një disa pjesë? Po jemi vetëm 2 javë pas zgjedhjeve. Edhe ju shpeshherë, edhe ju shpeshherë, si puna ime, edhe unë ju pyesni mua, unë pyes dikë tjetër. Keni atë kureshën që t'i japim gjitha përgjigjet i ezaurojmë sot, nuk i ezaurojmë dot sot. Zoti Kliçi, jemi në fund të intervistës. Dua t'ju bëj një pyetje personale. Ne folëm pak më përpara për ambicjet që ka Basha, Rama, Berisha, Tabaku, Bardhi e të tjerë. Për ambicjen tuaj, unë ju thash dhe çfarë që ju nuk keni marrë një rezultat keq personalisht dhe jeni bërë një figurë e njohur kombëtare në fakt. Pra keni përfituar nga këto zgjedhjet e Tiranës. Megjithëse keni humbur. A keni ndërmend ju që në të ardhmen të kandidoni për kryetar të Partisë Demokratike? Aktualisht që flasim, unë nuk kam asnjë ambicie të tillë, nuk i shërbej fare kësaj ambicie dhe ambicia ime vetme është fitoria e zgjedhjeve mundësisht para vitit 2025 për të rrëzuar Tiranën. Ambicia ime është rrëzimi i Tiranës, kaq nuk kam asnjë ambicie tjetër. Mjafton të jem një demokrat. Në fakt më pranoi që të kishte një ambicie për PS-n në gjatë intervistës. Mjafton të jem një antar i Partisë Demokratike, një demokrat dhe ta shoh Partinë Demokratike të mundë Tiranën. Kjo është ambicia ime më e madhe. Faleminderit për intervistën sot. Faleminderit ju. Së bashku do të takojmë të hënën ardhshme. Natën e mirë.